Duke mbajtur premtimin e dikurshëm për të qenë prezent në seancat ndaj tij, ish-ministri i Brendshëm Sejmir Tahiri ishte krah avokatit në gjykatën e lartë paraditën e së martës. Në këtë gjykatë ai kundërshtonte vendimin e apelit të posaçëm të qershorit 2020 për nisjen e gjyqit nga zero në shkallën e parë. Tre orë më vonë, gjykata e lartë vendosi të rikthej betejën ligjore të ish-ministrit të fajsuar për shpërdorim detyre në apelin e gjykatës së posaçme. Përfundimisht gjykata e lartë vendosi prishjen e vendimit të gjykatës apelit për korrupsion dhe krimin e organizuar, e ktheu çështjen në po të njëjtën gjykatë, por me trup tjetër gjykues, duke riparuar të gjithë këto shkelje procedurale. Rigjykimi në apel me një trup të re gjyqtarësh u kërkua nga vet avokati i Tahirit në seancë, me argumentin se dy anëtarët e kolegjit të parë, Albana Boksi e Nuredreni, kishin papajtueshmëri ligjore për të gjykuar çështjen. Në apel kanë marrë pjesë gjyqtarë të cilët kanë cënuar panshmërinë dhe pozicionin juridik të individit në procesin penal, sepse kanë shfaqur mendim dhe kanë dhënë vendim në një çështje të lidhur. Rigjykim në apel do të ketë edhe për të bashkëpandehurin e Tahirit, ish drejtuesin e policisë së Vlorës Jael Çela, të cilit gjykata e lartë i refuzoi edhe kërkesën për lirim nga qelia. Pas vendimit ish ministri nuk u zgjat në komente. Ndjekim procedurën dhe shkojmë prapë në gjykatë apelit. Një lloj faleminderit juve. Ndërsa avokati i tij shprehu siguri për qëllimin e tyre final. Çështja mbasi të bëhet vendimi, të zbardhë vendimi, të shkojë në gjykatën e apelit dhe ne do insistojmë gjithmonë për pafajsinë tonë. Por neve jemi optimistë dhe të sigurt në gjendjen aktuale që janë aktet në dosje dhe mbi atë gjendje ne jemi edhe të sigurt sepse drejtësia do shkojë në vend. Pasi u hetua prej vitit 2017 dhe gjykua më pas si garantori grupit të Habilajve për akuzën e trafikut të narkotikëve dhe grupit të strukturuar kriminal, ish-ministri u fajsua nga shkalla e parë në nëntor 2019 vetëm për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Ai u dënua me 5 vite burg, që u ul në 3 vjet e 4 muaj për shkak të gjykimit të shkurtuar, por përfundimisht u la në 3 vjet shërbim prove. Vendimi i fajsisë nuk mori formë të prerë, pasi apeli i posaçëm vendosi rigjykimin e çështjes në shkallën e parë.